Përshëndetje, sot do lexojmë kapitujt 13 deri në 19 të librit të Isaias. Këto dy ditë deri te kapitulli 12 kemi parë se si Zoti i ka folur Izraelit dhe Judës për gjykim, përderisa ato ishin dhënë pas idhujtarisë. Kështu që tani Perëndia do të merret me kombet përreth tyre dhe sot veçanërisht do shohim kapitullin 13 si Zoti do dënoi Babilonin dhe do shohim dy raste konkrete në lidhje me të, dhe gjithashtu në kapitullin 14 do mësojmë shumë rreth Satanit së djallit, se si ra ai nga prania e Perëndisë, si u rebelua, dhe këtë gjë do shohim gjithashtu edhe tek Ezekieli. Një pjesë kemi këtu dhe një pjesë tek Ezekieli për të mësuar më shumë se çfarë ndodhi me të. Kështu që le ta hapim me një lutje dhe të vazhdojmë leximin. Perëndit, jemi shumë falendërues për fjalën tënde. Të falenderoj që kujdesesh për ne, për të plotësuar çdo nevojë që kemi. Faleminderit për hirin tënd dhe që mëshirat tuaja janë të reja çdo ditë. Çdo mëngjes. Lutemi që ti të na lutosh në fjalën tënde dhe të mësojmë sa më shumë. Lutemi në emrin e Jezusit. Amen. Okay, kapitulli 13 vargu parë. Profecia mbi Babilonin, që ju paraqit në vegim Isaias, birit e Amocit. Ngrini një flamur mbi një mal të lartë, ngrini dhërin ndaj tyre, lëvizni dorën që të hynë në portat e princave. Unë dhash urdhër atyre që më janë shëndëruar, thira trimet e mi për të zbatuar zemrimin tim, ata që ngazëllohen në madhërin time. Pra Perëndia, kthret njerëz për të plotësuar planin e tij. Dëgjoj zhurmën e një turme të madhe ndër male, e ngjashme me atë të një popullit të famas. Zhurma plot rëmet e mbretërve e kombëve të zgjedhura. Zoti i ushtrive kalon në radhë ushtrin gati për betejë. Vijnë nga një vend i largët, nga skaj i qejve, Zoti dhe veglat e zemrimit të tij për të shkatëruar mbar dhëm. Përtisni sepse dita e Zotit është afërt. Ajo po vjen si një shkatërim nga ana e të fuqishmit. Pra nga ana e Zotit do vinte gjykimi mbi Babilonin. Dhe do vënte mbi Persian dhe ishën ato që të ta mundin Babilonin në të ardhë. Prandaj, të gjitha duart e njerëzve do të jenë të dopta dhe çdo zemër e tyre do të ligështohet, sepse nuk ka asnjë pushtet mbi Perëndin që mund të jetë aq i fortë. Do të dërtë merri, do të kenë spazma dhe dhëmbje, do të përpëliten si një grua që po lind, do të shikojnë njëri tjetrin në fytyrë si të hutuar. Fytyrat e tyre do të jenë fytyra të zjarrta. Ja dita e Zotit po vjen, një ditë mizore, indignate dhe zemërimi të fortë, për ta bërë tokën shkëtir dhe për të shfarosur mëkatarët prej saj. Pra dita e Zotit që referohet të gjykimit, dhe jetë një ditë mizore, indignate, zemërimi të fortë të Perëndis, kundrejt atyre që nuk kanë pranuar me anë besimit sakrificën që bëri Jezusi në krysh, sepse këtë zemërim të fortë e mori Jezusi në krysh në vendin tonë që ne të shpëtoheshim.
Sepse yjet e qiellit dhe yjet e tyre nuk do të shkëlqejnë më me dritën e tyre. Dielli do të errësohet në lindjen e tij dhe hëna nuk do të përhap më dritën e saj. Pra që të marrësh më dohet se që kur të vi Jezusi, vetëm ai do të ndryqoj. Unë do të dënoj botën për ligësinë e saj dhe të pabesit për pausinë e tyre. Do të jap fund krenarisë të kryelartëve dhe do të hedh poshtë arrogancën e tiranëve. Do të bëj njeriu në vdekshëm më të rallë se ari i kulluar. Njerëzit më të rallë se arin e ofirit. Prandaj do të bëj që të dridhen qetë dhe tokët do të tundet nga vendi i saj për shkak të indignatës së Zotit të ushtrive, ditën e zemërimit të zjarrit të tij. Atëherë, si një gazelë ndjekur apo si një kopeqë askush nuk e mbledh, gjithkusht do të kthehet drejt popullit të vet, gjithkusht do të ikë në vendin e vet. Kush do të gjendet, do të dishpohet, dhe kush do të kapet, do të bëhet më shpatë. Fëmijët e tyre do të bëhen thop para syve të tyre, shtëpitë e tyre do të përshkiten dhe gratë e tyre do të dhënohen. Ja, unë po nxis kundër tyre medet, që nuk do ta kenë mendjen tek argjenti dhe nuk do të gjejnë kënaqësi tek ari. Pra këto pushtues që vinin kundër babilonisë nuk kërkonin pasuri, dhe këto quhen medet. Nëse dini pak nga historia, medet janë persianët, një titull, dhe kjo profetësi që sapo lexuam ishte para se babilonësit të mposhtin Asirin dhe para se vetë persianët ose medet të mundshin babilonësit. Pra, Zoti parashikon të ardhmen sepse ai e njeh dhe është në kontroll. Pra, kjo profetësi është përmbushur dhe është parathon me saktësi shumë vite më parë se të ndodhte. Hajtë e tyre do të rëzojnë për tokë të rindë, nuk do të kenë mëshirë për foshën dhe barkë të nënës tyre. Syri tyre nuk do t'i kursej fëmijët. Kështu Babilonia, shkëlqimi i mbretërve, lavdia e krenarisë së Kaldeasve, do të jetë si Sodoma dhe Gomora kur Perëndia i përmbysi. Pra, kujtojmë këtë që Babilonia, që është simbol i krenarisë, që do përdoret termi Babilonia edhe në dhjetën e re, por kuptimi figurativ, por po flasim për Babilonin reale që ka qenë dikur. Ajo ka qenë simbol i krenarisë, dhe Perëndia thotë që do jetë si Sodoma dhe Gomorra, që nuk do të banojë më njerëj aty. Dhe vazhdim lexojmë vargu 20. Ajo nuk do të banohet më. As nuk do të popullohet brez pas breze. Pra Perëndia ka thënë fjalën e vet. E ka parashikuar që pas të ndodhte që Babilonia nuk do të popullohet më. Dhe këtu për këtë varg do të flas sa të lexojmë dhe deri në fund të kapitullit dy vargje. Arabi nuk do të ngrejë më aty çadrën e vet. As Brent nuk do të ndalin aty kopet e tyre, por aty do të pushojnë bishat e shkretires, shtëpit e tyre do të mbushen me huta. Do të banojnë aty stutët, do të hedhin vale satiret. Hienat do të ullërinë shtëpin e saj të shkreta, qaket e palatet e saj luksoze, koha e saj po afrohet, ditët e saj nuk do të sjaten më. Pra, pam që Babilonia, simboli krenarisë, edhe në vargun e sa thot Perëndia, ajo nuk do të banohet më, as nuk do të popullohet brez pas brezi, vetëm mund të ketë bisha edhe kafsh të ndryshme aty, por asnjëherë nuk do të popullohet. E shiqom pse ne nga kjo dhe pse është rëndësishme për ne. Faktikisht kjo është shumë rëndësishme sepse nëse do të shohësh jetën e Aleksandrit të Madh për shembull, i cili vdiq në moshën 33 vjeçare, i cili ishte kaq shumë i suksesshëm dhe do të pushton të gjithë botën një orë të atërshme, kur nuk po njihte asë në loj pengese, a i vendosti moshën 33 veçare që të bënd të qëndër përëndërisë ti Babilonin dhe të rindër tonë të atë. Dhe Perëndia ka thënë në këtë pasash, përgjesh për organizat kapitullet 13, se Babilonia nuk të ndërtohet më kur brest pas brezi. Dhe shumë historianë thonë që ai ishte në Egjipt, mori një lloj virusi i cili nuk ishte njohur atë kohë, e kështu teori me radhë, por fjalë Perëndisë bën qartë që ai vend nuk do të ndërtohej më. Ambicia e Aleksandrit të Madh ishte që ta rindërtonte atë, dhe siç e pam, që në fjalën e Perëndisë është simbol krenarie dhe Perëndia prandaj e dënoi. Historianë mund të merren me çfarë do lloj gjërash, ndoshta edhe fakte, por që nuk arrin dot kuptojnë këtë gjë që për Perëndia e thot diçka, a i do të realizohet të. E një të gjë, ndodhë dhe me një figurë cila është më kove të hënë, më temi, është Saddam Huseini, i cili donte të ndërtonte
Babilonin e hershme me pallatet dhe me shkëlqimin e madhërisë që ka pasur dikur si mbretin Nebukadnezar. Dhe sa po ai tha që do ndërtoi Babilonin dhe filloi duke ndërtuar disa pallate, ai firmosi vdekjen e tij, sepse Perëndia kishte thënë që nuk do ndërtohej më. Dhe fundi i tij erdhi shpejt. Dhe kjo gjë ka ndodhur 15 vite më parë nesh, kështu që mund të shihni jetën e tij dhe të shihni këtë lloj përmbushje që ende vazhdon, që Perëndia ka thënë ai vend nuk do të banohet më kurrë për gjithë brezat e ardhshëm. Kjo është shumë interesante ta dish këtë dhe prandaj Perëndia jep dije njerëzve të përulur, njerëzve të tij, sepse këto gjëra mund të fliten në përbot duke të treguar shumë rrethana, por arsye vërtet është se Perëndia kishte shkruar në fjalën e tij. Le të vazhdojmë dhe të lexojmë kapitullin 14, se këtu do flasim për Satanin në një pjesë. Vargu parë, meqense Zotit do t'i vi keq për Jakobin, ose për Izraelin, që është njëti emër, ai do t'a zgjidh përsëri Izraelin dhe do t'i rivendos në tokën e tyre. Të huaj do të bashkohen me ta dhe do të lidhen në shtëpinë e Jakobit. Pra, meqense Perëndia do të gjykonte Babilonin dhe që do i dërgonte atë në robëri përderisa nuk ishin bindur fjalët e Perëndis, Perëndia do t'i lironte ato një ditë. Popujt do t'i marrin dhe do t'i çojnë përsëri në vendet e tyre, dhe shtëpia e Izraelit do t'i zotërojnë në vendin e Zotit si robër dhe robinja. Do të kenë zënë rob ata që i kishin zënë rob, dhe do të mbretërojnë mbi shtypse të tyre. Kështu që ditën e të cilën Zotit do t'i japë prehje lodhje sate, shqetësimin të nga sklavëria e rënd, së cilës i ishen nështruar. Pra, Perëndia t'japi shlirim. Dhe neve në e fshirim nga sklavëria e mëkate, pra ndaj erdi Jezusi për të nashqiruar nga mëkate. Ti do të shqiptosh këtë sentencë mbi mbretin Babilonis dhe do të thuash. Si mbaroi shtypësi, ta grambjeve e arit si kam baruar. Zoti e ka thyer shkopën të pabesve, skrepin e tiranëve. Pra, aq shumë do të habite Izraeli nga shqirimi i Zotit, sa që do i duke habi si ka mundësi që nuk do kishëm në shtypje dhe takta nga ana e Babilonësve. A i që në tërbimin e Sipër më goditi popujt, më goditi të pandërprera, a i që sundonte me zemërim me kombet, tani përndishet pa mëshirë. Në barë dhe e o pushon një qetë, njerëzit i shpërthejnë me pritë më gëzimi. Ma dje dhe selvit dhe cedrat e Libanit gëzohen për ty dhe thonë, që kur ke rën, asë një druvar s'ka dalë kundër nesh. Pra, këtu të në latë e vargën që thua tek romakët që gjithë krijimi vuan nga mëkate, dhe këtu duket një lloj vargu i cili shpreh këtë lloj gjëje. Vargu 9. Shauli poshtë është në lëvizje për ty, me qëllim që të dalë përpara kur të vish. Ai zgjeron për ty frymën e të vdekurve, të princat e dhëut. Kanë ngritur nga fronët e tyre gjithë mbretërit e kombëve. Të gjithë e marrin fjalën për të të thënë. Edhe ti e bëri dobët si ne dhe e bëri ngjashëm me ne. Me gjithë lavdia që kishte Babilonia do të vinte në Asia, dhe ishte në zero. Dhe tani duhet kushtem vëmendje veçanërisht këtyre tre vargjeve që do lexoj tash sepse flasim për Satanin. Sultaneti yt ka rënë në Sheol, tokë me tingujt e harpave të tua. Poshtë teje shtrihet një shtrat me krimba dhe krimbat janë mbulesa jote. Ma këtu e thotë Sultaneti për këtim që shara për mendimin tim, është lavdia që ka pasur, një farë lavdia që ka pasur Satani kur ishte në pranit Perëndis. Pra, ato për të mos përdorë fjallin lavdis, për dhe se përdorë vetëm për Perëndin, ka përdorë këtë Sultanetin, që që vëllëm të atim është të thotë të më. Dhe kur i thotë që ka rënë në Sheol, është hedhur te nga parajsa dhe e ardhme është në ferë e ti. Dhe këtu shohim që përmëndet tikun tingut e harpave dhe mund të themi për Satanin që para se të binte në mëkat, para se të rebelonte në mërkërnërin dhe që të kërkon të adhurim, a ishte një lider muzikor ose lider i grupit të adhurimit si që kemi ne. A i mund të koordinon të gjithë ëngjit që i këndonin dhe lapdronin Perëndin. Dhe përderisa Satani ka pasur këtë lloj ndjesie se si mund të ndjehej Perëndia për krijesat e tij, atëherë ai kërkoi të njëjtin gjë. Dhe prandaj Perëndia e hodhi poshtë e nxori
dhe ka bërë një shtat me krimba dhe ato dhe jenë bëllese atit në përjetësi. Në të ardhmen, ende nuk është aty, dhe lecim fund të zbuletë, fund Biblës, flitet për atë që dhe i caktuat, ose që është caktuar Satanit. Val, si kërën nga qëli, o Lucifer, birja gimit, pra, këtu është dhe emri i djallit që ne e njohim. Val, si të hodhën për tokë ty që i hidhje poshtë kombet, ti thoshe në zemën tënde, unë do të ngrim në qjellë, do të ngre fronin tim për mbi yjet e Perëndisë. Do të ulem mbi malin e Asambles në pjesën skajore të Veriut. Do të ngjitem mbi pjesën më të lartë të Reve, do të jemi ngjashëm me shumë të lartin. Pra, Satani, se Luciferi, se Djalli, ta bënte veten të ngjashëm me shumë të lartin. Megjithëse ishte një krijesë, ai donte të njëjtën adhurim dhe prandaj thotë unë do të ngjitem në qjellë dhe do të bëj si fronë e Perëndisë, do ta bëj mbi yjet e Perëndisë, që yjet e Perëndisë tek zbulesa përdoren edhe për të referuar angjëve. Pra ai si një krijesë do të ishte mbi gjithë krijesat e tjera dhe të ishte një lloj me Perëndin. Dhe kjo gjë e bëri që Perëndia ta ndëshkoj dhe nuk shohin që nuk ka paralajmërim për të, siç ka për ne ose hir. Një herë gaboi dhe ju kushtoi gjithmonë prjetësien që të kalojnë në ferë. Përkundrazi, do të hidhesh në Sheol, në thellësitë e gropës, pra në thellësitë që i bie që nuk do të ketë më dritë fare për Satanin. Tani kur në vargun 12 do të thotë gjithashtu që kur i thonë që ke rënë nga qielli, këtu ka disa lloje rënje që doja ti përmendja, sepse ka katër rënje të Satanit dhe kjo i referohet të rënjes fundit, rënjes të katërt, sepse Satani ran nga pozicioni i lavdruar në një gjë të themi si profan, dhe këtë do lexojmë tek Ezekieli 28. Dhe kjo është ajo për cilën Jezusi foli tek Luka 10:18, kur ai tha se pas Satanit të binte si rufe nga qielli, dhe kjo është rënja e vetme Satanit që ka ndodhur tashmë. Dhe që e dim që e i vepron në tokë. Satani do të bjerë ose nuk do të ketë më akses në qjellë, si që kemi lexuar tek Jobi kapitulli i parë dhe tek një mbretëri 22. Dhe ai do të kufizohet vetëm tokë. Dhe këtë do lexojmë tek Zbuleta 12. Satani gjithashtu do të bjerë nga vendi i tij në tokë për të sklavëruar pastaj në Humner për 1000 vjet. Dhe këtë do lexojmë tek Zbulesa 20. Dhe më në fund, si që përmendet edhe këtu tek Isaia 14:12, Satani do të bjerë nga Humnera në liçenin e zjarrit, të cilin ne zakonisht e njohim si Per, dhe gjithashtu kjo flitet tek Zbulesa 20. Por sa për të thënë çfarë simbolizon kjo lloj rënies, se çfarë kuptimi ka. Kalim tek vargu 16. Ata që të shikojnë, ti ngulin syt, të vrejnë me kujdes dhe thonë, ky është njeriu që e bëri tokën të dridhej, që i të rëndiste mbretërit, që ka të rëndisi botën në shkëtirë, që shkateron të qytetet e saj dhe nuk i la kur të shkojnë të lirë të robërt e vetë. Dhe këtu dhe një kalon nga ky paralelizëm që lexuam midis Babilonisë dhe djallit, që mësuam shumë djallin, dhe një kalon në duke folur vetëm për Babilonin. Sepse ata nuk i linin të lirë robërit të që ishin Izraelitët. Tërë mbretërit të kombëve të gjithë prehen në lati, se cilin e varën e vetë, ty përkundrazi të hodhen larg varit tënë, së një farë e nevëriqme, së një robë e të vrarëve nga shpata, që i spesim bi gurët e gropës një këfo me shkelur. Ti nuk të të bashkosh me ta në varë, sepse ke shkatëruar vendin tëndë dhe ke prarë popullin tëndë. Pasar dhe ke gjipërësve nuk të përmëndët më. Përgatiti masakrën e bive të ti për shkak të pausit të edheve të tyre, që të mos ngrihen më për të zotëruar tokën dhe për të mbushur faqen e dhejet me qytete. Pa Perëndia ka një gjykim shumë të ashpër për Babilonin, për rebelimin e tyre, për mëkatin dhe gjithashtu kryesisht për krenarinë e tyre. Unë do të ngrihem kundër tyre, thot Zoti i ushtrive, dhe do të shfaros nga Babilonia emrin tim dhe të mbijetuarit, fëmijë dhe pasardhës, thot Zoti. Do të bëj që atje të sundoj iriqe dhe moçali, do të fshi me fshesën e shkatërimit. Pra, në gjithmonë Babilonin do të ketë iriqë dhe moçali, nuk ka ndërtesa, sepse po ndërtua Perëndia sigurisht vdekjen.
Thot Zoti ushtrive. Zoti ushtrive është betuar duke thënë: "Në të vërtetë, ashtu siç e kam menduar, ashtu do të jetë, dhe ashtu se kam vendosur, ashtu ka për të ndodhur." Pra Perëndia nuk ndryshon mendje. Sigurisht kur ne lutemi, ai toleron ndonjë lloj ndryshimi, por mendja e tij mbetet e pandryshuar. Plani i tij është i mirë përcaktuar. Do ta ndërmoj Asirin në vendin tim. Do ta shkel në malet e mia, atëherë zgjedhja e tij do të hiqet atyre dhe barra e tij do të hiqet nga korizi i tyre. Ky është plani vendosur kundër të gjithë dhëut dhe kjo është dora e shtrirë kundër të gjitha kombeve. Meqense Zoti i ushtrive e ka vendosur këtë, kush mund t'i anulloj? Dora e tij është e shtrirë dhe kush mund ta detyrojë të ta tërheqë? Pra, nëse Perëndia ka vendosur, asnjë nuk mund ta sprap planin e tij. Në vitin e vdekjes së mbretit Ashas, u shqiptua kjo profetësi. Dhe tani do kalem nga Babilonia, do flitet për Filistent, ose Palestinezët e sotëm. Mos të gëzo Filisti e tërë, sepse shufër që të godiste është thyrë. Sepse nga rënja e gjarprit ka për të dalë një në përë, dhe fryti saj do tjetë një gjarpër i zjarë dhe fluturues. Për dhe sa tashmë Perëndia do të shikonte dhe Babilonin, sigurisht më parë kishte gjykuar Izraelin, atëherë palestinezët e sotëm ose filistinët e hershëm u gëzuan dhe armiqtë e tyre tashmë ishin dënuar nga Perëndia, por Perëndia thotë mos u gëzoni sepse ju vjen dhe juve rradha për gjykim. Të paralindur dhe të varfëve do të kenë shtahan dhe nevojtarët do të pushojnë të sigurt, por do të bëjë që të vdesë urie rënja jote dhe kjo do të shkatërrojë mbetin tënde. Bërtit o port, thirë o qytet, shkriu o filisti e tërë, sepse nga veriu vjen një tym dhe askusht nuk lë vendin e tij në rradh të veta. Çfarë përgjigje do të jepet lajmtarëve të këtij kombi, që Zoti ka themeluar Sionin dhe që në të gjithë stre, që në të gjithë stre të mirët e popullit të tij. Po Perëndia do të kujdesë gjithmonë për pasardhën e tij dhe është akot për filistinët të hershëm që gjenin knesi dhe thonë që tashmë Zoti kishtë mbaruar me popullin e tij, sepse nuk ishte kështu. Dhe këtë mësim nuk e kam mësuar ende sot, për të vazhdojmë ende me raketa dhe me absurditetet në gjashme. Kalem të kapitullu 15, vargu parë. Profecia mbi Moabin. Ar Moabi ishte shkëtuar natën dhe është kadëruar. Po, Kir Moabi është shkëtuar natën dhe është shkatëruar. Dhe shikë këto janë qytetet Moabit. Dhe Moabi ishte njërin nga djemë që i linë vajzës e lotit nga inqestin, që pëse mba një mënd, dhe Moabi është Jordani i thotën. Dita herë Moabitet ishte në armisht më dhejtë e Israelit, njërë për tyre ishte Balaku, mbreti Moabit, a i që thonjë të punë, thoi profetin Balaam duke shpresuar se a i mund të malkon të Izraelin, se shkem lecuar të kënumërat 22 dhe 25. Gjithashtu ishte Egloni, mbreti Moabit, a i që shtypi Izraelin në ditën e gjyqtarve, se shkem parë në kapitullin 3 të gjyqtarve. Gjatë kohës të Saulit dhe Davidit, Izraeli vendosi një kontrol të fort mbi Moabin, por mbretit të më vonshën të Izraelit nuk ishin gjithmonë në gjendje të mbanin nën kontroll ose nën pushtet. Dhe në të njëjtën kohë kishte një lidhje midis Moabitëve dhe Izraelitëve. Së pari, ata kishin lidhje me Izraelin sepse Loti ishte nipi i Abrahamit, siç e dim. Për shkak të saj, Perëndia i tha Izraelit në ligjin e përtërir 2:9 se ata nuk duhet të shkatërronin Moabin dhe të merrin vendin e tyre. Dhe po ashtu Davidi, mbreti më i madh i Izraelit, ishte mund të themi një i katërt Moab, sepse qyshja nga ana e babait të Davidit, Ruthi, ishte Moabite dhe Davidi ja besoi mbrojtjen e babait dhe nënës tij, mbretit Moabit kur ai u arratis nga Sauli, siç e kemi lexuar tek 1 Samueli 22. Për këtë arsye ka një trishtim dhe ndjeshmëri të madhe nga ana e Isais, ndërsa po shkruan gjykimin e ardhshëm mbi Moabin dhe mbi qytetet e tij që është Ari dhe Kiri. Kështu që vazhdojmë lexojmë vargun 2. Është ngjitur në tempull dhe në Didon, në vendet e larta për të qarë. Moabi ngre një vajtim për Nebin dhe Medebin. Të gjitha
Kokat janë ruar, të gjitha mjekrat janë prerë. Pra kjo ishte një loj, si që kemi thënë dhe e tjetër, një loj për ullje shumë e madhe për putat e sekos. Dhe lecim për Nevin dhe për me Devin, që në qësë të jeni kurios, janë gjithashtu qytetet të Moabit, si në që lecim kapitullin në vargën e parë. Ideja në këtë vargë është e një njeriu i cili po ikte që po ikte nga shkatrimi i qytetit të tij, duke vrapuar në templin e tij dhe tek perëndit e tij pagane për mbrojtje dhe mbante zin në këtë lloj mënyre. Dhe tek Jeremia 48 gjithashtu profetizohet gjykimi i Moabit dhe gjithashtu jepet arsye pse. Do lexojmë kur shkojmë tek kapitulli 48 i Jeremias, por sa për ta ditur për momentin që përmendet aty. Në rrugët e ti, ata vishën me thas, mbi që ati dhe në sheshe, gjithkush ullurin dhe qenë më të madhe. Heshboni dhe Elealehu, këlthasin, klithmat e tyre, dhe gjojnë deri në Jahat. Prandaj, luftetarët e Moabit nxirin klithma dhe mbje, shpirti tyre drithërohet. Në zemra ime vajton për Moabin, dhe këtë regojnë djenjët e Isaijës dhe së ta qërësyn morë para, sepse mund të kishtë këllin djenjësh. Të ikurit e të cilit arin deri në Tsoar, si një rëshqer tre veçare. Po, ata e marrin duke qarë të përpjetën e Luhithit. Dhe nxjerrin britma shkatërimi në rrugën e Horonaimit, sepse ujrat e Nimrit janë një shkretim, barje shtar, barje një më shtukur, nuk gjelbëron më asgjë. Pandaj, pasuri që kanë grumbulluar dhe qyrat që kanë mbledhur i qënë matan parojt të shelgjeve. Britmat jehojnë në përgjithë territorin e Moabit, klithmat e ati arrin deri në Eglein, klithmat e ati arrin deri në Berleim. Pra klithmat e Moabit, për bëjnë që kemi përëndisë, që nuk ka njëri që të ndimoj, shojmë që gjithë s'ka asë që mund në qelëtër dhe pasurin e tyre nuk mund të ndimojnë më. Uret e dimonit janë plot me gjakë, sepse do t'i shkaktoj dimonit këqijet e tjera. Një luan për ata që shpëtuan nga Moabi, dhe për ata që kanë mbetur në vend, pra edhe për ata që të shpëtoheshin për ndjeja, kishte rezervuar një gjykim deri diku ekstrem. Përderisa kjo ishte që kishin kërkuar ato, duke u rebeluar. Kalojmë te kapitulli 16 dhe fillojmë normalisht nga vargu parë. Dërgojnë një qenj sënduese të vendit, nga stela drejt shkëtires, në malin e bijes së Sionit, sepse do të ndodhë që në vallin e Arnonit, vajzat e Moabit do të jenë si një zokë i dëbuar nga foleja. Në ep një këshill, bëj dresi, bëj hidhën të hjenë të në sinata në mes të ditës. Shi ata që janë shpërndarë, mos të trasto i kanakët. O Moab, lejo që të banën panteje njës dhe mi që janë shpërndarë. Je për ta një strej për balë shkatoruse. Të këtu përëndije, thot Moabit, ende i kërkon që të kthej nga rukët e saj dhe t'i ofroj mbrojtje dhe strep popullit ti përderisa kishin lidhje se shtash përderisa këto vinin nga vajzat e Lotit dhe Loti ishte njëpi Abrahamit. Sepse tirani nuk është më, shkatërimi ka marrë fund, shtypësit janë zhdukur nga vendi. Atëherë një front do të bëhet i qëndrueshëm në dëmshuri dhe me të do të ullet në besnikëri në çadrën e Davidit, një që do të gjykoj, do të ushtrojë gjykimin dhe do të jetë i gatshëm të bëjë drejtësi. E isë që do t'ullje dhe do të shpalte një drejtësi pali mitë ose të ishte të bërtet me drejtësi dhe jetë vetëm Jezusi kur të mbretëroj në tokë. Kemi dëgjuar të flitet për krenerinë e Moabit. E këtu vazhdojnë përëndia të flasë kundra Moabit dhe thot, kam dëgjuar përsëri për krenerinë, për të njëtë njëgjë që gjykoj djallin, që hoqin nga parajsa dhe Babilonin që e bërit shkret për jetë. E këtu thot jo vetëm krenar, por jashtëzakonisht krenar. Ne pam që mund ke fjalët e urtë që sot krenar urren nga Perëndia në veri për të. Për fotollokun e tij, për kryelartësinë e tij, për arrogancën e tij, për mburrjen e tij pa bazë, dhe sigurisht nëse krenohesh, nuk ke ty të mungon gjë dhe prandaj krenohesh. Gjë është, çdo krenari është pa bazë dhe është në veri për Perëndin. Për këtë Moabi do të bëj një vajtim për Moabin. Të gjithë do të vajton, ju do të qani të dëshpëruar për pilet me rusht të Kirharestethit, sepse fuqa e Heshbonit
Omegët, po, kështu edhe vreshtat e Sidmahut, sënduesit e kombeve, janë shkatëruar bimët e saj më të mira, që arrinë deri në Jazer dhe endeshin në përshkëtir. Degët e saj shtriheshin dhe te kalonin detin. Prandaj, me qarën e Jazeret do të qaj, vreshtat e Sidmahut. Do të të uist me lotët e mi, o Heshbon dhe Eleale, sepse mbi frutet e tua të verës dhe mbi të korat të tua ka dalë një britë në luftë. Gëzimi dhe hareja janë shtukur nga fusha pjellore, ndërveshët nuk kam as këng, as pitë më gëzimi. Shtrysi e rushit nuk shtryt më verë, ndërsa vota, më verë, ndër vota, më falë. Unë nuk në tjerë më britë më gëzimi. Prandaj të përbrëndshme dhe mija dritën për më avin si një harpë, dhe zemra ime për kje heresin, pra këtu shojmë që kjo qëkim që i vjen si të bëles Jeremias të jetë ka që të mërshëm, se që dhe vetë profeti të më rrohet për këtë gjithë. Do të ndodhë që kur të paraqitet Moabi dhe të lodhet në vendin e lartë, do të hynë në shenjtorin e tij për të lutur, por nuk do të fitojë asgjë. Kjo është fjala që Zoti i drejtoi dikur Moabit. Por tani Zoti ka folur duke thënë, brenda 3 vjetëve, si vitet e një argati në mëditje, lavdia e Moabit do të pierë dhe do të përçmohet bashkë me tërë turmën e madhe dhe do të mbetet vetëm një numër shumë i vogël dhe i pafuqishëm. Pra përsëri një gjykim shumë i madh mbi Moabin. Dhe gjithashtu kjo është plotësuar, Moabi është Jordani i sotëm dhe gjithashtu ka shumë vende të pabanuara aty dhe që janë bërë arkeologjike sot, por që mund të kërkoni në shumë gjëra në internet për të parë ku janë përmbushur këto dhe një nga ato qytete që është gjykuar dhe të ngeli gjithmonë ashtu është Petra. Nëse keni dëgjuar, është një qytet i cili është vërtetuar dhe nga anë e historianëve, jo se ka shumë rëndësi për datimin e tyre, por që është ka qenë një qytet i dhënë pas jetëtarisë dhe ka mbetur gjithmonë e pabanuar dhe do të mbetet ashtu gjithmonë. Kjo që këto fakte mund të kontrollojnë dhe vetë, si janë dhe sot, madje edhe mund të vizitohen. Që Babilonia që ta marrim mend është pabanueshme gjithmonë, Petra po ashtu. Kjo është pjesë e Jordanit, pjesë e Moabit. Kalojmë tek kapitulli 17, vargu parë. Profecia kundër Damaskut. Ja, Damaskut do të pushoj të qenë një qytet dhe do të bëhet një grumbull gërmadhësh. Damasku ishte kryeqyteti i Sirisë dhe Perëndia ka një të gjykim për të. Qytetet e Aroerit do të braktisen, do të bëhen kullota për kopet, që do të pushojnë aty pa i trembur askush. Efraimi do të hiqet fortesa. Damaskut mbretëria dhe mbetja e Sirisë do të jetë si lavdia e bijve të Izraelit, thot Zoti i ushtrive. Pra, Efraimi ose Izraeli që përmendet kërva në këtë varg ndërshkohet bashkë me Damaskun, me qytetin e Sirisë, sepse shpesh ata bënin aleancë kundra Judës. Dhe kjo profeci është shpërthuar, e kemi lexuar tek libri i dytë i mbretërve, kapitulli 15 vargu 29 dhe kapitulli 16 vargu 9, nëse doni ta shihni më vonë. Kalem të ke vargu 4, atë ditë do të ndodhë që lapia e Jakobit do të zhduket dhe shëndoshë e tepër të trupit e ti do të konsumohet. Do të ndodhë ashtu si kur korsin bëjat grurin dhe më kranë e ti pret kalint. Do të ndodhë ashtu si kur bidhen kalint në luginin e refaimit. Do të mbeten disa vile për të mbledhur, ashtu si kur shkundet u litë. 2 apo 3 ullni në majtë të degve më të larta, 4 ose 5 biteket më të ngarkuar të Zoti për ndje Izraelit. Atë dit njeriu do të kthej shikimin e vet nga kryu si ti dhe sytë e ti do të shikojnë të shentin e Izraelit, më në fund do kishte dritë për popullin e Perëndisë. Nuk do të drejtojnë më të kaltaret, vepër e duarve të veta dhe nuk do të shikojnë më atë që kam bërë gishtrinë të tyre, as të asherimet dhe të altaret për të mjenë. Pra këtu vepër duhet të tyre, thonë që probably përndis nuk do të mjetë më me gjithëtarim pasi përndia ti qërtonte. Dhe realisht pasi probably përndis erdi nga Babilonia, për dhe sa shkuan atje për shkak të gjithëtaris, Izraelit nuk i rukëthin më gjithëtaris. Dhe më në fundë mësuan këtë mësim.
Atë ditë, qytetet e ti të fortifikuar do të jenë si një vënd i braktisur në pyll, ose si një deg e braktisur për para bive të Izraelit, dhe kjo do të jetë një shkretim. Nga që ke haruar për endin e shpëtimit tëndë dhe nuk ke kujtuar për shkëmbin e forcës sate, prandaj mbole plantacione dhe i ke shartuar me shartesat të huajt. Një aspekt i gjykimit të Zotit kundër Izraelit do të jetë shkatrimi i punës së tyre duke bërë atë në asgjë në hish. Dhe këtë thot një gjë në 6 më këtë thot tek Hagai kapitulli i parë vargu 6. Ditën që i mbole, i rrethove me një gardhë. Në mëngjes mbin farat e tua, por vjelja do të jetë në tokë rënoesh, ditën e sëmundjes dhe të dhëmbjes të pashqërueshme. A zhrume një numër të madh popësh që zhrumën si gjëmimi i detit dhe si buqime e kombeve, zhrumën si buqime e ujrave të fuqishme. Dhe sot do të përdor kombet e tjerë për cilë në gjukim kundër Sirisë dhe kundër Izraelit. Ata do të vinë kundër tyre, le të zemë të si një përmbytje shpet që nuk mund të ndalet, dhe sa plëtsohet dhe mërinje përëndis. Kombet zhrumën si buqime dhe shumë ujrave, por përëndia i kërcenon. Dhe ata i ikin lartë, të shtyrë si buke i maleve për para erës, një dreth pluri për para shakullinës. Pra me gjithë se këto kombe ishin të fuqishme, kur bashkoheshin dhe përdoheshin nga përëndia, përëndia ka pushtet me bitojë, sigurisht. Në mbrëmi, jatë të meri, dhe para më gjesit nuk kam asgjë. Kjo është pjesa e atyre që nga plaçkitin, që nga bëjnë pre. Oke, okay, kalim të 18 vargu parë. Mira i vend me kratë të fuqishëm që ndodhet më tanë lumejve të Etiopisë, që dërgon lemtar nga deti në Anisa prej papirusi me ure duke thënë, shkoni u lemtar të shpet, drejt një kombit shtatë lartë dhe lëkur ndritur, drejt një popullit të cilin e ka frikë që nga fillimi ti e më pas, kombi fuqishëm që shkel çdo gjë, në vendit të cilit ndahet nga lumet. Dhe këtu do të utilizojmë pak më me kujdes të më avash, po flitet për Etiopinë dhe për një vend që ndahet nga lumet. Dhe nëse do në dini vërtetën, realisht kapitullet 18 i librit i Isaijes është një libër, është një kapitullet sigurisht profetik dhe është më i vështirë në Bibël. Ka shumë hamendësime, dhe nuk po e hyjmë thellësisht, por për të folën përgjithësi, Etiopia kishte si përfaqe më të madhe dhe shtrije edhe në Sudan atko, dhe ajo kontrolonte Egjiptin. Me qënë se ajo ishte në konflikt me Asterin, dërgoj lemtar në Jude për t'i ftuar të kërkoj ndim nga kombi tyre që ishte i fort dhe që të rebeloqen kundra Asiris, të përndaj përmëndet kjo legjën këto dy bajqët dhe para. Ju të gjithë banor të botës dhe ata që banon në bitok, shikoni flamurin kër ky ngrihet në bimale dhe dëgjoni burin kër ajo dhe të bjerë, sepse kështu më ka thënë Zotin, do të rri qetë dhe do të shikojnë nga banesa ime si një nxehtësi e kthjellët dhe ndryshme në dritën e diellit, si një re veste në vapën e kores. Pra, Zoti nuk shqetësohet, rri gjithmonë i qetë, është në kontrol çdo gjë dhe çdo gjë pas planit të tij, dhe ai mund të tolerojë diçka për të përmbushur planin e tij. Sepse para kores, kur lulëzimi ka marrë fund dhe lulja është bërë një vile në fazën e pjekurisë, ai do të presë tekstat me këmes dhe do t'i shkull e do të presë shërmendet. Ata dhe gjithë tokë do të mbeten të braktisur, shpendeve, grebeqarë të maleve dhe kafshve të tokës. Nësoj të grebeqarë do të kalojnë mbita gjatë verës dhe kafshve të tokës do të kalojnë mbita gjatë dimrit. Në këtë kohë do t'i sjellë oferta Zotit të ushtrive një kombë shtatë lartë dhe lëkur ndritur, një popull që e kanë frikë që nga fillimit e tij e më pas, një kombi fuqishëm që shkel çdo gjë, vendit të cilit ndahet nga lumet, do të çohet në vendin ku ndodhet emri i Zotit të ushtrive në malin Sion. Pra, mbasi do të shohim fuqinë e Zotit, etiopasit do të adhurojnë Zotin në Jeruzalem, në kjo është kuptimi i kësaj që lexuam. Dhe kjo mund të jetë përmbushur në një farë mënyrë afro kohës të Isaijes, dhe prandaj thash që është kapitull shumë i vështirë për të përcaktuar dhe për të dhënë një kuptim shumë të saktë. I përgjithshëm është i qartë, por
saktësia se ku përmbush është pak e vështirë. Por ne dim se ajo përmbush së paku tek veprat kapitullit 8, kur një që ishte nga Etiopia, erdhi për të arturuar Zotin në Jeruzalem dhe pastaj besoi tek Jezusin në predikimin e Filipit, që Filipi u dërtua nga një angjëll për ta ungjëllizuar. Ajo përmbush gjithashtu në kohën e kishës të fort që ka qenë në Etiopi në shekullin e parë dhe gjithashtu në kishën e qëndrueshme që është edhe sot që është simbol në Etiopi. Kështu që këtë lloj kuptimi mund t'i japim ti kapitullit 18 për të caktuar se ku është përmbushur. Kalem tek kapitulli i fundit për sot 19. Profecia mbi Egjiptin. Ja, Zoti që kaliron mbi një re të lehtë dhe hyn në Egjipt. Idhët e Egjiptit lëkunden para tij dhe zemra e egjiptësve po mpaket brenda tyre. Do t'i nxisë egjiptësit njëri kundër tjetrit, secili do të luftojë kundër vëllait e vet dhe secili kundër të afërmit të vet. Qyteti kundër qytetit, mbretëria kundër mbretërisë. Pra vetë Perëndia do të nxisë që të luftojnë kundër njëri tjetrit, por Perëndia ndonjëherë s'ka nevojë të dërgojë dikë tjetër për të sulmuar, por i le në këtë lloj gjendje. Dhe Isaia profetizon një luftë civile në Egjipt, e cila ishte në mënyrë indirekte gjykimi i Perëndisë kundër tyre dhe jo shumë vjet pas kësaj kohe, ajo nda ky që i referon me Egjiptin sigurisht në 12 mbretëri, midis të cilave kishte shumë luftra miqësore, siç tregohet nga historianët e asaj kohe, që mund ta kërkoni vetë dhe të lexoni më shumë. Prima e Egjiptit do të ligështohet në mes të ti dhe unë do të shkatëroj planet e ti. Kështu, ata do të këshilohen me idhujt dhe yshtësit, me djumët dhe magjistarët. Do të adrëzdoj Egjiptin në duart e një zotrie të ashpër dhe një mbret mizor do të sundoj mbi të, thot Zoti i ushtrive. Zoti mund të qikoj një kom për mes udhëheqjes të ti dhe pandaj thot këtu që të japi një... të t'jap një mbret mizor, dhe kjo është një koncept që ne duhet t'a kuptojmë mirë. Sërtësisht tash, Zoti mund të shikoj një kom për mes udhëheqjes të ti, kryesisht në dy mënyra. Së pari, duke hequr udhëheqjen kompetente, dhe më thënë, të shkatëroj këshillën e tyre si shtu të tyre, dhe së dyti, duke dhe natyres të ndimtar mizor dhe shtypës, si që të regonë këtë vargë. Ky është një mallkim dhe gjykim për çdo popull. Prandaj shkon më shumë shpesh të njohur që çdo popull meriton qeverinë që ka. Është dhe më shumë Bibla në thon e jep të kuptim më kohë më të madh. Ujet e detit do të thajnë, lumi do të shterojë dhe do të thahet. Lumet do të bëhen të nevritshëm. Kanalet e Egjiptit do të zbrazhin dhe do të thahen. Po kështu do të thahen dhe kallamishët e xunkthat. Luatët pranë Nilit në gruderdhën e tyre dhe të gjitha arët e mbjella gjatë lumit të thajnë, do të fshien dhe do të zhduken. Peshkatarët do të rënkojnë, tërë ata që hedhin grepin në nil do të ankohen dhe ata që hedhin rjetët e tyre në ujë do të ligështohen. Ata që punojnë lirin e krehur dhe endësit e pambukut do të shëroditën, pra këtë gjykim dhe ishte shumë i rrëm gjithashtu dhe mbi Egjiptin si shpandën të kombët e tjera. Themelit e tyre do të prishen dhe të gjithë punëtorët me më ditjen do të trishtohen. Me siguri princat e Coamit janë budalej. Këshëntarët më të urtë faraonit japën këshillat parasyshme. Si mund të thonë e faraonit, unë jam biri të urtëve, biri mbretërve të lashtë. Ku janë tani të urtë të tu? Pra, kur vjen që kemi përëndis, nuk kam urtësi. Letë të deklarojnë tani dhe të panojnë ata që Zoti ushtrive ka vendosur kundër Egjiptit. Princat e Coanit janë bërë budalej. Princat e Nofit gabohen. Ata që janë guri qoshes se fisëve të ti e kanë bërë Egjiptin të marrë rrugë të gabuar. Zoti ka përzirë në mes të ti një frymë degenerimi dhe ata e kanë thuar Egjiptin në rrugë të gabuar për çdo gjë, ashtu si dridhet i dehuri kur vjell. Dhe asgjë nuk do të mund të bëj Egjipti, koka ose bishti, palma ose xuksi. Atë ditë Egjipti do të jetë si gratë, dhe do të dridhet dhe do të tremet për balat dorës e Zotit, që Zoti ushtrive do të levisë kundër ti. Vendi i Judës do të jetë tmerri i Egjiptit. Sa herë që do të përmendet, ka për të qenë tmerri i vërtet, për shkak të vendimit të marrë nga Zoti ushtrive kundër ti. Më shumë se edhe vendi i Judës do jetë tmerr për Egjiptin që ka qenë super fuqi.
Zoti profetizon një ditë kur Juda do të jetë më e fuqishme se Egjipti dhe këtë e lexuam para më 17. Sigurisht, kjo është një përmbushje në kohët e tanishme, në kohët tona, ku Izraeli ka epërsi ushtarake mbi Egjiptin. Atë ditë do të ketë në vendin e Egjiptit 5 qytete që do të flasin gjuhën e Kanaanit dhe do të betohen për Zotin e ushtrive. Njërin nga këto do të quhet qyteti i shkatërimit. Atë ditë do të ketë në mes të vendit të Egjiptit një altar kushtuar Zotit dhe një shtyllë të ngritur për Zotin pranë kufirit të tij. Do të jetë një shenjë dhe një dëshmi për Zotin e ushtrive në vendin e Egjiptit. Kur ata t'i klithin Zotit për shkak të shtypësve të tyre, ai do të dërgojë aty një shpëtimtar dhe një të fuqishëm që do të dëshirojë. Me Zotin do të shfaqet Egjiptit dhe Egjiptasit do të njohin Zotin atë ditë. Do t'i ofrojnë flijime dhe blatime ushqimi, do të bëjnë zotime para Zotit dhe do t'i përmbushin ato. Zotit do të godas të Egjiptasit, do të godas dhe do t'i shëroj. Ata do t'i kthejnë Zotit që do t'i gjëj lutit dhe do t'i shëroj. Pra, duhet sigur të ketë shpres edhe për Egjiptin, në batë që kine për endia do të rëgojt i hirëshëm. Atë dit do të ketë një rrug nga Egjiptin a Siri, a Siri do të shkojnë në Egjipt dhe Egjiptasit në Siri, dhe Egjiptasit do të shërbin bashk me Asirët. Dhe kjo të regon se shpëtimi i Zotit do shtrihet të kombet për rreth, jo vetëm në Izrael, dhe ai do të thrasë të ti edhe nga Egjipti dhe nga Asiria. Pra, nuk do jetë vetëm Izraeli populli i tij, por edhe kombet, siç është përmbushur tek Jezusi. Atë ditë Izraeli i treti me Egjiptin dhe me Asirin do të jetë një bekim në mes të rruzullit. Zoti i ushtrive do t'i bekoj duke thënë, i bekuar qoftë Egjipti popullim, Asiria vepër e duarve të mia dhe Izraeli trashëgimia ime. Ok, ky është edhe leximi për sot, e kuptoj që është janë pak të vështira, mundova të them aq sa mundem, sepse është e pamundur të dalim tek secili varg dhe gjithashtu ka shumë pikpamje, nuk është vetëm një që është e kokë të ndalem dhe të merim më shumë pastaj me amëncimit e njërësve se sa me fjallën e përëndis. Përëndia ka dhe në fjallën e ti tjesht dhe të kulturshme për çdo lloj njeri, kështu që e rëndësishme që të kapim thelbin dhe konceptin dhe gjykimet që bëri përëndia. Dhe nga sa kemi lexuar deri tani, jo vetëm që mësuam për specifikisht për Babilonin, për djallin, për Jordanin, për Medët, e kështu me radhë, por mësojmë se Perëndia është i drejtë, ai gjykon fillim popullin e vet dhe pastaj kombet para rreth. Duke thënë që populli vet që ju jo kanë besuar ligjin, ju njihni më shumë, dhe gjithashtu do keni një gjykim të rrept, po më të rrept. Të njëjtën gjë na thotë edhe ne në dhjetën e re Perëndia. Ju kanë dhënë hirin tim, kështu që mos e shpërdoroni hirin, se mos nuk kemi leje për të ecur në mëkat. Dhe këtë koncept është gjithashtu në dhjetën e re sigurisht. Le ta mbyllim me një lutje. Perëndia, të jemi falendërues për hirën tënd, të jemi falendërues që na jep mjohuri. Perëndi, vim tek ti me këtë dëshirë për mësuar nga fjala jote dhe disa herë, domethënë profecive, është pak e vështirë, por lutem na jep mjohuri, na jep durim dhe na jep këtë ide në plot për të mësuar më shumë rreth karakterit tënd dhe se sa i madh është zemërimi yt kur ne jepim mëkatet dhe se sa shumë të kushtoj ty që dërgove birin tëndë, si leptisht në krysh, për të paguar për këto shkelje që bëmë ne. Lutemi në emër të Jezusit. Amen.